e gjithë e tyre është kjo dhomë. Por edhe brenda saj familja uka nga kodra e trimave në Prishtin, po për balet me munges të kushteve elementare për jetë. Nëna në katër fëmijeve, Elmazja thot që ditët i kalon duke kërkuar lemosh në rrugët e krye qytetit, por si pasaj në në mëshire në kalimtarve është e vështirë të sigurohet ushqimi për fëmi. Të ditën për dy jarë, kom nëjtë, për amenu, ju më dojnë dhe të ura, në bra mesëm kësi për dy javë të ditë më kumbu edhe më kthy shpe. Më zi më ka të ishe dhe gjoli, pa flajt, pa pi, pa hungr, pa kërëgjë. Pa vashësish lodhjes, Elmaze Uka thotë se nuk do të heqë dorë nga kërkimi le moshës. Kjo pasi si pasaj 130 euro të asistencës sociale nuk po mjaftojnë. 5 dhe të tërë më janë mujtër i ma mua. Me 5 dhe tërë që a me bu me hungrë e me pi. Fa dorë me livë kërëgjë u këto, e kjo familje po ndjetë rizikuar edhe nga virusi COVID-19. Kjo pasi që nuk janë pa isur me as një prej masave mbrojtëse. As mos ka rizikuar, së kom me që ka me blej, bëllë e në me i se të u fëmë trafë dërë, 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 se vore, dhe se s'ki mos. U ka thotë se as femijet e saj nuk kanë pasur mjetë që u duhen për t'i ndjekur mësimet në distancë, dërko krye familjari Agim Uka thotë që vua nga një sëmundje në këmbë. Por këtë i është rekomanduar intervenimi mjekësor, por si pas u kësë që së pari të mendoj për fëmijet. Unë është këmë qërë për operacion, këmë, po në në një, një vëtër për shërë. Uka nga kodra e trimave në Prishtinë ka mbetur në nëmëshiren e njerëzë vullnet mirë, të vetë me në kërkes e kanë sigurimin e një shtëpije, pasi si pas tyre jetesa në këtë vend ju është bërë pa mundur.